Aj, zotu, shit, farë. Mos me konë, tash. Ne i vizë Gjermanisë, ne se ne i vizë punët, ta kisha pos. Ne i vizë Gjermanisë. O pasha zotën, në të ma kishe po, së rëtën, të mu, shtu. Në të më kishe shqit jo mund rrugë, shtu, me nalë njerëz, me dënu njerëz, pik bigori hak, jo i kaloj a fati, jo i kaloj me mërandum i Sërbis, jo tabelat e Sërbis, jo të Shqipnis. Shen kofra. Po, ma se s'po apin viza, s'po me hekin vizat, atëherë... Oh, to nga tjetër! Aj, ti se me pare të babë, se ki blemë, s'ki dertë, pedi fërt mirë. Unë e halop me kertë policisë, tonën me Opel Kadett jam. Ane, ane! E, ma se s'po ka viza... Nen, këthe, këthe! Ma se s'po ka viza, po do t'mi odoru atë me NL, kjerën të hangër borek, dhonë të flëtë borek, delet shala ti. E, gë, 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 gë. Ti vjen era mund gojës këtë anali. Po s'po kisha oraj tjetër, a, në spital bre, mos shë kosorë. Edhe në shesit edhe mi ashtuja dhe kjerët, po mërë bëllë. Me ka nëse. Toka tjetë asë këndo! Që? Ja, bre, shola nuk unë nolin dhe, o. Ta ka kjerën flok të ri? Që, që, stop. O, zëti, E, u po kja që. Ma mrena. Hajë, ma zëti. Hajë, zëti, se pas e ble me pare, lehen. E, ma zë, ma keshë. Aje, lovë. Puna mora, vlova, jo. Jo, që e te? A ka punësi... Pa, përën. Nja! Po? Lehen e qërkullimit, dë! Tjetër? Letër njëftimin, tre! Krejt vyna. Ja dhe librezën. A u lodhë ti që shka lodhë? Ja, lodhë bi na, po, basajna e shërbim qytetarve. Zotnia, di se kjetë e hetë s'ka dole. Po, është rrugë lokaleve. Rrugë lokale është, po e ki 40 tabelen. Kur është 40 tabela, zotnia duhet me vëzit konform reglave. Mas por e ki pengu komunikacionin. Po, veç unë e kesh ishe ke pengu komunikacionin. Që është vëshon me kesh? O burë, kesh me grotë, kesh me grotë ka dole. Jej vetë minjerin bërë që jetu vëzit ka dole, Shqiptare e ka për gutë, dajmë! Dajmë e ka për gutë! Dilë ma qanina! Dajmë për gutë e ka! Zëtni! Ideal, ha? Po. Ti gothin më të mirë se të policisa, po? Po, nëmbre, nëmbre. Dilë pak për e ashtë, dilë. Që po takë, që? Dy be bëllë ke, shtirë mu morë vesh njeri me juve veç. Ha? Bëllë shtirë mu morë vesh. 2003-te? Ka i mërë e porat me blikit kjerë, zëtni? Po, që është me t'kallë zubre, burë, boba ma ka bli. A, me kjerët bobës për frujështë, ja? Jo, boba ma ka bli mu, jam jo kjerë, po boba ma ka bli mu. Drita cipotat dhezme? Jo, dhezë kemë vëllë. A po, ha? Po. E, dzarëm karo, didhe se kam po mirë. Rrypin cipotat, rrypin? Edhe rrypin e pota. Nuk e ci pa rrype, pa drita one. A! Pos. Gumët e dimnit, a i ki gumët e dimnit? Po ma të dimnit në pik të verës. A? Pik të verës? Ja. A së është vera? Mirë është një pas. Po i këm të shpia, alo së orë dhe koha për mi ndru. Te dhe për ma mi të kalume, pasat këthujme. Po thua? Po! Po jo be tri e kom lek erën qy. A tri, a e, jo si ka të këthujme vëlla. Si ka dhe. Shka me denu të ashtë këta mes. A veç po këshirë me mu kopë dikot? A? Veç po këshirë me mu kopë? Ja, zotni ki bosh keletron, ja. Qa ku mbosh keletron? Zotni ki bosh keletron, ti mas pari nuk e ki parfimin ata të pumës benzinit që ta e pëfall puma benzinit atë me shi, ti mas pari ata se ki? Po qa po vimëra jo, e kam parfimin e kjerë të emën e? Ti vjen njera, qësh? E kam parfimin e kjerë të emën? Ti vjen njera përsh, zotni. Ja. A dhe që e ka bu me lezhme mojta? Po pa tjetër parfimin? Që e ka bën mëre? Qësh ka bën? Unë e ty me dënu fort, po? Për parfim të kjerët? Po, 40 euro, së shumë? Po jo, së shumë për ty valojnë, mas jetu najti këto. Emri babës i del? Avne. Egzoft. A, i avnisi ja? I avnisi ja. Aj me datë, aj. Po, mës ma shkruj mëre? Ja, po. Ma mëra shkruat për parfim të kjerët dënim për që e ka bënë? Po, tash. Për parfim jo, për rëp jo, për drita jo, për dishka do të me dënu, o zëtni, se tash për kryshtë kush edhe na... Nuk kina ka më shku. A veç hajtë së për të rjetë dënaj? Jo, nuk o së për rjetë, se une e kam... Ashtu kështu në qëtu orartë punë se kam,
Jo, po. Që, patet shoferin, letë njëftimin, lejën e qarkullimit, që edhe shtaj e gëzëfsh. A mja e bobës të ashtë? 10 dit, dhe se pagun me 90 ditve e pagun 25. Mo, ve, se ma prishe kështu shku me lu futbol, ma prishe grejt. Dikë të mirë, që lu të futbol? Po. Po ta me shku me lu futbol, që? Po, a? Unë kushtaj futboli 40 euro. Jo, mërë, so. A, shka jam të po one. Qo ki mërë bur? Qo bo? E Barcelonës? Po. Ja, bere. O, qa i ka bën? Ja, në dres Barcelonës, unë ki dojnë komunikacion. Pune, dishe se për dishka ka me dënu, pune, bashkë, nuk ka lidhe që jeme në dres Barcelonës, mërë që e të thonë. Automatikisht heke pi trupët është ndalume me lejë, suku me mojt, armë, zjarën me vete, me mojt. Po jo, mërë. Urgentisht heke, jo, që shkone Realit, thot njëre, thot edhe komandantë. Pa që fa Realit, mërë, Barcelona. Për një sekund me hek, për një sekund du të me hek. Qështë mërë me hek? Për një sekund në dresë edhe 500 euro dënim zëtnik, për të shëferit konfiskohet. Për dresë Barcelonës? Urgentisht, asë të qërë. Që e ka thu mërë? Deshën dresën, foton makinë. Deshën dresën për një sekund. Haj mërë të haj. Ja, të ja pa shërën të njëmi tjetër. Qështë mërë me deshën dresën të ja, e normal? Për një sekund shkelje. 30 ditë për aburgimi, me të panon e kolegi jemi 30 ditë për aburgimi ki posë. 30 ditë për ndres Barcelonës? Që shkon e Realit, thot njëri, thot edhe komandonti. Aha, dhe me thonë kjo bejbjenve që Shqipo ki qefë për më dënën, apo? A bejbjen që ashtë? Kapem, kur mo më zënë me ndres Barcelonës, kur? Nëshë, nëshë. A për shkallu i bani të rëmine. Së në regullë që kjo vesh nëshë, o kry. Për një sekund. U bo. Kjo është të merë, krim për te i krimi kjo të merë, ku keni ra, ju kjo është të merë. Jo, jo, shën regull vish nice, okej. Okay. Hetë se të smushma, në po me të po dhe një herë në bërë shtë janë, jeve. U bo, bo, veç une më sarre se une dojën e kam komandant policisë. O të pshusha në dresën e Barcelonës, në po me të zonë edhe një herë, zhak në rehet e këtë e në burgë. Okej, okay, haj. Shene. Haj me shene. Dresa, haj. Për ndresë Barcelonës, se për diska dhe të me denunë, Andres Barcelonës. Po normal se dënoj, ai më mund ta kisha shky kret, po s'kam lejë bashkam u mbrojt. Eu ka vënë shkon në majzon. Te vet lat kret me kon. Asha zotën. E mar zot. E mar zot që po të luta, e mar zot. Që të heqin këto viza. E ndon pofshi këtu. E ndon pofshi këtu. Ma mirë ma bofshi. Jo, marë, pos nuk kam vetë kush. Nuk kam vetë që adi kush s'ka posë qare. Edhe nëjë nusë me letra me bërë. I baj thirje, kush ka nëjë nusë me letra, nëjë dishka. Letë lejmë rohët. Shaki me bërë. Ha, pata bilë. Qy. Lëpo, gjyso. Ka dole. Ka kamerë kë. A ba, a bjo dha jo? Ju, bësh. Shkeme makinën, shkeme. He? Lene qarkullimit, patent shoferin. U ba, që ke qëtu iki? Ha? Që qëtu iki? Pëllodhës. Letën e sigurimit, ha? Pëllodhës. A pëllodhës, jo, pa a pëllodhës? A për mërzitës? Dzerre, se spidiku janë. A për kipu? He, s'ka dhe vau! Që, bacë? Iskenderi, kjo është i vitis është. Ali brezën, oti. Ha? Ha, bacë. Qekje sigurimit. A Fordi të vëzita? A dinë se Ford edhe Feride, është një farështosë, si thujem na në stacion policisë, kanë të shohësh me Ford edhe me Feride, dënoj e shërbez se asë zotë nuk dëvratë. Një bacë anë... Qutë delë për jashtë, qutë? Aj, zotit vrof me gjitha. Qu del për jashtë, qu? Po më në basë që problem. Ashe, me po, ashe. A e mirë, ashe ki punëta. A vlodha jo? A e shnësh, që është po pa karcen? Mirë, në më shnësh. A e të ljo. Ha. Ku e ki tabelin? Kuk. A? Pa s'ka ro zërë në bërë, se... A o? Do thmi, ko që këllat blakanore dhe do të bijam. Po? E po lujnë e... E pas kanë nëzirë, pa që kaj ta marë, sa ura? Ja, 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 tash, ja, tash kanë e merë kur du është ashtë. Ja, tash, ja. I mira, ola. A?
Kë nuk harxhon shumë. Dizel, a? 1.6, të më knoqe, aja unë e kom qef me pas kërë matë mira basë, pas të më rrimë. Po, po, ja, po, normal. Nuk e sinë. Ja, normal është e punë. Se me asirë, e kësha sinë, amu. Ja, po, po, ja, pedijun, e pedijun. Aja një më njëri, aja njështë në sha. Qështë për pakarëtëse nja, për lidhë nja. Shka ki këtë për mas? Edhe ju në zërë jeni. Shka ki këtë për mas? Keni punë me tulli farahmo, ki ti e sha u bo basë. Me shyfë të në tanë. A? A? Ti e sha. Kjo qonë të fajtë gjive, a? Ju bo basë që si jam asë e une. Nuk asë. Po të thmiva basë punë, ma i kanë asë. Qështu? Me shka po mirë ashtë? Una, me gjonë. O? Po basë. Po pdo kështë e njofë shumë? Me gjonë basë, po të kalëzoj. Morë marë viqën pranë vijën marës, matë vogël, e i mojë të këte në ndimën i shesë. O? Ta është vëlla mirë, basë po... A, po kofetim? Po, se përfojnë ka hypë mishë? Po, po ka hypë. A? Mira, më ne kanë hypë edhe këto. I shimin e drithën e... Po shka me bo basë, kur s'ki që tërzanot, me gjobu, me bujësishtë. Habi për aktori? S'ki, në nështë tërsan, po. Që si sen. Ngom? Po, habi për aktori. Po ka të mgoj? Se? Po ka të? Po, mërë bat që. Ha. Kaka. Ha. E kam një dhomë preshtu bë qëtu, dy herë ma ka mungësht mjeki po blumbën për ma kanë qitë keqë. Edhe halo, tash për mgrej edhe flan, edhe për një që i era për vjenë. Dy herë në dit i lojë për pati hova. Penzioner, a? Po, bat, në ka kur ta lisë, po t'kallë zëjë që për në jep ka dhe tërë, ma shumë, ajsë po kryrë. Plus dohoni ku këtë e pijera dohani po të dhike? A ke prudhën me lume? Shpesh me nej, a talun, a mos talun, a talun, a mos talun. Ba, si po t'hike mo, s'po t'dalt. A me dënu, a mos me dënu, a me dënu, a mos me dënu. A, ti e din bat, po nuk e di pëse se jam në regull ketë. Osht, e, shiko, jaja, kina aksion. Gumën rezerve, kom, e kia? E kom edhe ato. Dizha licen. Ha, mu më shporthi guma e qesh për pjetë, pa një ungjëm shtu. Po ma të dajtë të kohëmën, unë dejnë 4 jam punë që të punë. Ja, unë sa i qëtërëva gjunë, ta shmotej në këshëm, nuk kam. Po kështu shku për të kalëzit drejtë grunë e kam pak pa që. A, në i shodhe një mëzurë. U bo friko prej asë qënë për Lipostreves. Po ma ta shplesht. E do i loqë, po du të minet goti. Kam me bo batë, të më të kishën. E, e, pizurë të batë, qështu. Shumë buke e hareshëm. A ti kanë përbërgonë ata që lunë aty. Cilin? Taj humoristi që pëllunë me ata me... Cilin? Besim dinin e me ata me... Ata qështire taj. Me ka poshtë bordaj. Nejse mo. Ani, po ta shkuj 50 euro? Se këshyri vëllat të sështë. Po, ajo? Ja. Ha, mi gjabib, mi gjabib. Ha? Me ata Martinin, me Martinin, me ata keci, kuaj pëmë përgonë. E be, bac, be. E, kina... A kif mi jo, bac? Po. Ajo në treqë shumë. Po. Qërë, bac, tali. Ta shë për shkollë. I sholat kanë hinër të kra, me të në gjitë kronë. Po. Ngëm. Shpinë zinë, vëlla, bac. Tu o tjeta. Ketë një ujnë, bac. Valoj, nga se mishën e kanë kvalitetni, une, edhe... U këtashem të kjesh, kejtë. Jehe. Nuk jam shes të dalavire si bëj. Unë i qesë bungur, kryp dhe t'ilin. Tabelen, se kini tabelen? Po m'karo, bas të shpina, që për përshkej për marë? Ja. Po përri! Sa t'kina aksion, Mijabib? Sa ura s'ke? O, Mijabib! Që, ku e këmë? Hadit! Ha! Sa t'kina aksion për tabela, është 31 të tori. Tabela ta që po vinë prej Serbije me tabela me kësisanësh. E, bashkë sa t'kina... Valla mirë, pjatën. A, mu ka knot zemra, a, mu ka knot zemra. La, thamja është ty, për kriministit të anaj. Mu ka knot zemra, kër i kumë po, për t'kallëzaj drejt, t'u javë i e këta bilet e t'u javë nua, t'u javë si slikirë, sa është dishka pëthër. Stikera, stikera. Që si, slikirë, sa. Mirë, më ka orë shumë se në ta dinë dhe ahta. Do ke vëzitur pa tabel. Po, e, kështë të thonë, mu ka marru qipi batë, valoj, po ku ke dhe ti shëgarë shumë. Se në ta dinë dhe ahta qipë tu, on shtet, a? A? Emri Bobës. Gentian. Valla, prapë se bukirë. Eve, bat. Që është me Gentian, Emri Bobës. Po ta shka me Bobat, aj se ka zgjedh, ja ka lonë dikush. Të mot jetë, aj mirë. Valloj, që. Ty be që që është të nëjë. E, mirë o bo shka me bo. A po da tomë lë, bat. Edhe gjithë gjatë. Një ljopë e mu e keqë sa për vetë, sa për i dojë. Mijabib. A mu e këmë gru në zoja. Bon. Po vetë pasamorin qafë se ku kanë spital.
Qa ku i ki... Ja, së në shpital, shpio, po unë të shku mi morë parë. Aha, okej. Okay. Ani, pa. Librezën e sigurimit edhe librezën e pozitimit, kjerë të kishët. Këta e ki... Denimi, ki 50 euro, nëse e pagun mërë në 10 ditë, do me ditë, s'di sa është, e pagun për gjysë. Për tabel, më gjabim, për tabel, nuk e ki tabelën. Që bëqë aty e kam shpin, hajtë si du shepim kafe në bërë, ti vetë ku ke kur vinë me të marë kolegë. E tu, hajtë e shkojmë të shpia. Që se kam, shkru ma. Po në shpia kam, në prabar dikun më kara. Ja tu dyrë tja, dikun e kam tabelën. Ti veç pak ta, je të bo presën ndaj pëntore të shërbjusa? Jo, pa, jo, pa, shka të kaketi. Jo, pa, jo, po ngom shka për të thëmë. Unë nuk më bëhë kur farë krymi, asë kur farë shkeljet lejtë, sanë, asë kur gjonë. Vëjtë që dole atë e aty. E tash pi shtoshet, ty të konfiskohet edhe makina. Po nuk më lezë në shtyjë. Konfiskohet edhe libreza e makins. Pse bre? Pi shtoshet hetës kom, ki bëhë presion ndaj zyrtarit policorë, zëtëni. Katër herë më tha, po shkoj për marë ata, po shkoj për marë ata. Tash ti shkon kom i merr borna se. Se pas fish më kon ta di, se më duken. Ke dal pa tabel zotni, pa tabel të kerrit. A din? Pa tabel. Ua se pas se kshak qyr ta se. Se kshak, ma tash ti do të më presion mu. Jo bre far. Dy herë mprek edhe me dorë mprekë. U bat. Zotni, çu në sokom. Preka be bas me dorë se dashnin që kam për uniform Kosovës. Anë, edhe unë kam dashnin. A di se kënë e ka bas me ata shkiet flis. Edhe unë kam dashnin. Vallahi kur të nanshin, u dash kemi bogoti kur i pashën pas blok. 10 mark i lipsh, 10 mark, 10 mark kam javë qitë për nëryshe nuk lësheshin. Lirama vene... Që ta unë edhe ta puthi. Ja, mus pa puthesh, Lirama dhe ata niso shkokon. Bac, po t'kall dzej. Në një kriminel shqem, dë, jëm bujk, te, jëm në zero bas për holë, me shku me bli i loqës. Edhe në në kotër ki dollë pa tabel, edhe plus vjen të më përqafe, të më puthë, të më bo presion. Largov, sa nuk i arrestu, halo, me ta firë njësin speciale, më arme të arrestu. Shku të shë, a mi qelë sa të më zbajdo? Ja, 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 kjerë metet këto, dhe e sot vi njësia tjetër. Me shku më po, po. Nda shprej qëto dhe e të kryet ndrimi, vjen e merë me mu bashkë në stacion. Ja, da bas kam kushkoja, ban me najbë dhe Por mu rekodush, vish më së mba presion, dhe mu. Ja, ja, bas, qish më stanin, hajk, hajk, shkam gjet, shko, bomar, këtu. Kokonon, pas më ta që mollin si në të shtriga vëset. Shka boni më repke pëse më nali kështu shka bona. Tabelat karo. Kë shtrigan më repke. Haj me det haj. Nuk shkuj në bac, mi nali do sene qira, do hajnija, do droga, do sene veç. Unë që shkom mitash nuk e di, këm pas pa në televizi. Drog me kilo u gjithë në stacion të qift i këtymi. Sen e kanë përhu. Unë pëse më karo tabela në shpi. Nuk dolin minoll, do farë haram bosh, do farë qina për banesa, pinë, droga, aty do tri. Gjeja për gjeja kur ke e nuk të e shtriga. Që valla mu paskonu në shtetë, ti kësha rrith, shtokë, thonë, të këtërë, na ti kësha këthiz. Mërë minoll që ata i gjujshin, au do p***. I shkë, si maj muna nota. Thasho, ba, shka kini kështu, unë kësha valla i të smutë. Thanë, ja, nuk të e shtriga, nota. Haj me det, haj me det, haj. Në venë mu konë që shdut, shtrigohë në dreshni. Hajtë pas që jam nërvëzë, Allah i në mësë më pla. Këku për mu shkam gjithë. Avnon. Eu, pas, eu. Këtë së orë shkallaj. Kini dosht shtetë. A ki dosht shtetë? Po. A ki thonë kina luftu për që shtetë? Po, ja, ja, unë së jam kundër ligjit, ba. Ja, ja, unë... I përgjishna. Shta jemi? Ko to kaže, ko to laže. Ajni ljuda, ajni mira. Šta je kini puta? Dobro, dobro, pomalo. Šta je bilo? Me topla crbisti, zotnija. A me... Pa te... Si što? Šta je bilo? To ma tjeta, ljuda, si je. Veš pa, ma sa si. Srbišti to folja? Kako da ne, srbin sam. A Srbija? Po. Aaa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 a
41. Koko po uvalë? Qërë? Qërë vronja, qërë, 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 qërë. Pishë vërë. Me tablat sërbis, qërë dhe më falë sërbisht këto. E, po... Qërë? Zëtni, ama pa të në shoferin? Lejnë e qërë... A? Nemam. Shish nemam mërë. Në nosim sa sobëm. Shish ma nemam. Nemam... A, kuptan shqipë o ti botë.
kup, po, ma, po dishi pak pak po di. Nalë veç pak, ka t'ju përkthej. Ja, ja, s'ki nevoj, ja, ja, s'ki nevoj. A ki pa të shëfer, do zvolla, ki do zvolla? Do zvolla, imam, ali ne nosim sa sobëm, nikad nisëm nosja. Po thot në sobë, e kom harru në sobë. Ja, bre, mos të përzi, bro, është... Ako më zimë dalë për jashtë, zëtëni? Samo ako hoqem, zashtë të da i zagjem. Ja, ja, që më atin për jashtë, ako zëtë? Na dvor? A ka mundësi, a mundësh me dalë për jashtë? Zëtë fare vrata, po thot, koja në unë. Jo, jo, mos... Koja në unë se t'ka orë në dur. Jo, bre, mos e sa. Ha. Nërdo pish pak hoqti, që ka pak është një farmar veshje Kosovë-Sërbi, nuk e di ja adinti. Da. Po, e po, tash ju që i nikon me tabelat Sërbis, tash ju nuk u dzanë e këtina me dollë, do të mi registru. Qashtë? Tash unë, më s'ki derti. Tash ju do të mi hek të tabela krejt, s'ko mu as të kjera, as pas të kjera. Sërbija e država. Kosova ne e država. Da. Qa, nema viza, po thët, Sërbija nema ništa. Sërbija e država, Kosova, soshte. Ja, sove, table idem... Ja, ja, u Albaniju, idem u Turkiju, idem ja, ja, u Evropu, a ti nije ne ideš. Kadole, ja, ja, Serbija o državë në vend vetin, ani na kina raporti... Na i na këtu, po, me 17 shkurt, 2008, Shpollët, Kosova, Shtetë, i Pavorër dhe Neutral. Ljargo, zëtni, ha? Mos afra ma është nuk. Se bre? Ty zëtni, ta, ti zëtni ki dole pa tabel të rështu. Ani, po tani më jo ba se... Gospode! Šta oni su zbili? Što je to kapa? Za ludi i... Ška pa sad? Izvadi to i kapu, ben. Ška? Lod. Kapuć. Po, kjo kapuć i plisi bor. I mi imamo zelenu kapu. Ma kan moj dva kte don bobe babgjysh. Më start mërzi njo! Ša bëm pulluza. Dë! Bëram curi. Tre! I sa buletini. Po, largot ashtë, largot pikturin, zëtni. Ha. Zëtni. Më spore je me tabelat Sërbis, nuk uzem me dole me tabelat Sërbis këto. E para, e dyta, zëtni, pa të në shofer nuk i, ose si ka dërë më madhonë? Ja imam kuqiu Kosovo-Polio. Po? Kosovo me toja, o deka, deta, ej, shta hoqesh be? Aaaa! Cigare paska këtu. Ha? Cigare paska ku ka të shqipë. Beji tamo, beji, ikbe. Më shumë qarë për thëmë, mu më shumë shtuj. Ska guzu me mlije dhe asë në këtë ju, kërë një kom të tarë. Lërgo se arrestosh, ti ne znas kam ima shara... Shka? Bezhi o tukë. Kusht me bezhi? Zëtni, ja sam iz Kosovo Polio, dakle si ti. Bezhi ti, këtu o Kosovë, Shqipni, o bërë. Moja kuqë ovdje, ja živim ovdje, ne dam kuqë nikad. Zëtni, mja hek tabela tjere, tako mundësi? Ne možem. Heqa! Pse? Ovo je moja tabla. Po për në Serbija në to, jo për në Kosovë, zëtni. Ti du t'mi pos tabelat është drugi put të platim. Do t'mar me registru, ja ja, do t'mar ti me registru me tabelat Kosovës. Për në ryshe, nuk ka këtë, të shetë nuk ka. Amerika, Evropa kaže 6 muja, 6 muja, tablice nesme da se izdazin. Ne plaćemo. A kina shtyua? Shtyua, nësë jam shtetë, ti e shtetë i dush me ditë. Amerika. A kina shtyua? Albin Kurti nema, Amerika kaže 6 meseci. 6 muj! 6 muj, po pedione, o! 6 muj e pas kanë shtyja? Po. Dhe më thonë ki drejt, halo muajnë ti, ja? Mora. E dohonin që e pasë në zezën të kute shu? Pushim cigare, ja. E pi, po të? Pi, pi. Po, e pi, e shi. Shka po të dhina bazë, dhe qëte e ka këtu? Nona, baba, vlavi. Këta shkite shkinat e pinë, fort e pinë të ndresht. Krejt! Ani po të dush me pagu. Krejt pushi. Dush me pagu. Dhe brezët një, heklarë. Nuk pagu ju ne. Vati, vishti shka ti kanë cëj. Në kohë t'ju uven. 5 kilo duhan me mi gjithë. Marveshje, zgudzon me prejke, e jemja. O ty. Hajde zëtë një. E di që më kini dinu sa me pas thy një shpi. Ja, ja. Për 5 kilo duhan. O kryt. Nërja më s'jallin. Shtoj ovoj gips u glavu. O, e. Gips. Ta rosë, i bos në rosë. Gips. Ja, ja, së gips. Jel ti e glava u gips. Ja, bas nuk ka gips, po që. Hajt ashtë, zëtë një, shkota. Që kjo ka shti e fëti uve ju ka përzon për këtu uj. Ha, edhe u që ka, a për din, u që kjoja. Ha! Hajde zëtë një, ajde se ndraj gullina, vazhdo ti. Me se merë me të mirë pisim. Ja, ja, me marë me të mirë, ja. Një më shqe sa më za ludo, tako je i po drugëm, i e shmallim, i shta që mi vakija, lapatačka, velika, taksirë, ola. Nemoj drugi put da me zaustaniš, ja sam u redu. Ja, ja, ndraj gullina. Dokumenti drug put që ti dam. Ani qëtër herë, hajtë. Qëtër herë, qëtër herë, davë. Ja gullin e kujtën e tu. Hajtë një uve. Hajtë. Rruga horit. Fala, doviđenja. Fala, doviđenja. Qka ti problem ti lejmëro, këtu si stetonin lejmëro. Qështu shë?
Ja, ja, se zban në në mas pore zotni. Ja, ja, po. Po. Ato më sot. Hajde këna se janë këta këta. Zotni. Ha. Shtash të ti për dis e kombi vjen furgoni policis, vjen atë merr dhe ti tash të vjen në stacion me neve. Hajde. Pse bash? Pse man? Në stacion me neve. Un tani më vatu unë, unë nuk zova që janë unë shkaj. Pse se dënuva ato? Kan me dënu. Shkavin. Nuk kam drejt me dënu unë ato. Me tabela të Serbisë. Po dhe? I po. Thaj ke shkamos. Mu ma shoj ke kapuqin. Ja bezhi ja tamo ja nina. Plus, në këtë pek pa cigare, pa lije. Zëtni. Në kontrabon të bon. Zëtni. Unë e vishë për një tabelë pëse më kara? Zëtni. Ha? Zëtni. E provokove, zëtni, kënë zitë provokim ndaj minoritetit serbë. Ti tash vjen në stacion me neve. Hadë. Hadë, hadë, hadë. Zëtni, në stacion policisë, ti son të gjësëshush, në një ki dolë pa tabelë. Në ndë i ki provoku, e ki provoku komunitetin serb. Shka privikova, bas se ka se kom priviku kur gjo. Ja, ja, provokove. E shka lypja i mja bon, kur gjo si ja bon, në mas të jason, ba. Ti pas e dolë, qëllimisht ki dolë me kapoq të barë, me provoku. Ma mre, bas, po të janit të shkam të ke bello kapsi, o gips ke më nuk kry, ty të ke bezhitamu, plus, plus. Në kypek, kish pos buk, sa cigare ilegalni, të bo kontrabon. A këta, ta me tabela të Serbijës në kështu? Po, ani, jo, ka shtyu, a njeve që ta tha i ka shtyu, tha Albini, i ka shtyu edhe një 5-6 mund. E, i shtyu drejt që ju. Ja, ja, hajgore më zbanë, ti zëtni gjësysh ki marë në stacion, mas pojë për tabelë që se ki tabelin, edhe në ndy që ki bo provokim, son të 24 orë jë mbojtje, atë prokuror e vendos për 30 ditë para burgim. O, pas, më zbanë, hajgore, lem bile që këtë jam lishti lo që gru, sot i gjorë. Cëllës gru? Grustam. Para se me dalë për shpijë ishtë doshë me menu, a kam unë e tabel, a s'kam tabel? Shka kom ditu në bas t'i bërë pa që a këshyra të sash mija? Vjen në stacion me neve, stashtë, hajnë. A ki për një me a? Ka kanon shkam gjithë. Ku ku jem t'u t'pas qef, mu ka në onre, mu qujerëm edhe me mu gëzu që s'ndu edhe ke që kjo, po realitetni. Që mu qëfar veni në torë nu? Shka mëre, për shka mëre luftu në mëre këta njerëz mëre. Për shka më reset sa vitironi është i shkreti, sa invalid i luftës. Për qështu me orda, petë sërbë, me shetit pa donën e për Kosovë. A? Ndëri me shkapju, thomë, në është ta morë, me thomë për mu plakë. Vitë së merë kërkush në punë, se sërët e kësha nëzirë një vizë dhe i shajit për Gjermani. Hadë baca, po vjenë ka dolin stafë. Irda, irda, ja, po. Po, baca, ka dolin se. Irda, irda.